Berin thotë stakfirullah krejt nga vjen nga Zoti, është i caktuar vjen nga Zoti. Zotri, nëse mu vjen nga Zoti me i pas dy fëmijë me të meta, e Zoti tjetrit nuk ja ka dhënë fëmijët me të meta, a kishte me qenë kjo pa drejtësi? Me siguri se po. Pse pja leni fajin Zotit, krejt çka vjen është e caktuar prej Zotit. Jo, zotni, nuk është e caktuar ti me pas gjakin e nalt, e me jetu 60 vjetë, ato plakat në Amerike, në Londër, në Zvicër, në Gjermani jetojnë ka 100-110 vjetë. Pse Zoti e ka caktuar që në Kosovë këtu me vdek në moshën 60-70 vjeçare? Që se Zoti që shtu e ka caktuar, pas ka bo pa drejtësi Zoti. Zoti e ka caktuar vdekjen edhe lindjen. Por e ka caktua fatin e vdekjes edhe lindjes, por ta ka dhënë edhe ta ka dhënë vullnetin e lirë. Nëse ti bëhesh nervoz pa nevojë, nuk je edukum, nuk je i lexueshëm, një problem i vogël, nuk je besimtar, ta ka marrë Zoti fëmin, ta ka marrë Zoti pasunin, ti fillon mu çmend, këto Zoti se ka caktuar ti mu çmend. Po ti vetës je ke çmend sepse s'ki besim në Zotin. Prandaj nuk mund është ti me thonë që Zoti ja ka caktu dikujve me pas 2 fëmijë me të meta, e mumi ka caktu pa të meta. Kjo kishte me qenë pa drejtësi. Por Zoti na ka dhënë dëshirën e lirë, vullnetin e lirë. Na ka dhënë udhëzimin. Ti mundesh me i besu Zotit, si që thot dikush thot, unë i besoj Zotit, po nuk besoj në fe. Po çka në feja i thëm? S'din me tregu. Feja doktrinë, është manipulim, është rën. Jo, more Zotri, ti e ke vut ato në kokë. Feja është udhëzim. Kulu veshrebu vela tusrifu. Khani, pini, mos e teproni. Prap, elhamdulillah që për besoni farfuqie. Zoti që po thot, po s'kam fej. Prap, ma mirë se sa hiq mos mi besu. Po pa mësues nuk mësohet një zanat. Pa pas në gjyra, nuk mundesh me pikturu një figur. Pa mësu shkollën, fakultetin, magistraturën, doktoraturën, anatomin me mësu, libri lënda maj vështirë në mjekësi, s'mundesh mu bë doktor. Prandaj, Zoti i ka caktu lindjen edhe vdekjen. Kërkon se kalon pa vdekje. Ati që ja ka caktu lindjen, ati ja ka caktu edhe vdekjen. Është cirkël, spirale. Lopës ja ka caktu lindjen, edhe ja ka caktu vdekjen. Vdekja aty e lopës është me premja hangër mishin. Neve na ka caktu Zoti lindjen, jemi si kafsh, na ka caktu edhe vdekjen, si kriminel, si njeri mirë, si shahid, si njeri që e ka sjell vdekjen ma herët, ka lujt bigjos, ka pi alkohol, ka shku aty në shenjat e komunikacionit thot 100 norë, aja ka bot 200 norë, Zoti se ka caktu atë vdekje. Zoti se ka caktu ti vetit ja ke sjell. Prandaj, na kemi mundësinë edhe vullnetin e lirë, si pas udhëzimit, ta zgjasim apatin e vdekjes, edhe ta shkurtojmë. Ama vdekja ka me gjetë, a një stëk, a vdekje turpshme, a vdekje ndershme, a vdekje fisnike, a vdekje madhështore, vdekja ka me gjetë. Pra nëse është caktimi i Zotit që me lindë dhe me vdekë. Por është e pa drejtë në qose në Amerikë jetojnë, si thash në Gjermani ka 100 vjetë, pse e të na plaka tona, nonat e tona ka 70-80 menzi e qojnë. Nuk është caktimi i Zotit ti me pas gjakin e nalt, edhe me pas holesterolin, me pas ato, me pas yndyrën gjak, me pas probleme me zemër. Kur ka nërë mas luftës turshit, ka thënë, në Kosovë ka shumë njerëzit që vuajnë prej zemrës, prandaj spitalet me stenda, me sende jënë bo pasanika. Pse? Sepse 2 sende i kemi, e hajmë shumë mishin edhe krypen. Që të 2 sende, mos me pas që ujin e pastër që e ka, si do mos prizreni, e peja. Mos me pas thot edhe që ujin e pastër, s'di që shkishin jetu këtu Kosovar. Qatë shumë që na i përdorim krypen. Besoni une kur shkojnë në restorane, veç 2 i kam të preferume, edhe ato rallë shkoj se normal shtrejt po janë,
Edhe krejt krypa të mytë krypa, mishi katastrofë, mishi tybe që e kanë halal, e tjera e tjera. Prandaj, nuk është e shkrumja Zotit, veç i thash asaj zojës a zotni kush ishte, ti me vdek prej infaktit, po ti vete ke kriju infaktit, sepse s'ke pas kuluve, shrebuve, la të srifu, se ke dëgju Zotin, hani, pini, mase të teproni, se ke dëgju profetin Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi ta dhe familjen e tij. Mëngjesin, hajeni vetën, ma të mirin, ma kvalitet. Mëngjesin, normal, kur ngritem me naj kafe, naj qaj, mas një hore aj mëngjesin, ma kvalitet, ma të mirin. Drekën, hajeni me mikun, që do me thonë, që se ki mundësi mi angër 2 porcione, hajen 1 porcion leja për mikut. Dhe darkën, jepja armikut. Kur profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi ta dhe familjen e tij, kur në jetën e tij nuk ka hangër dark. E tash, ti po thu unë i besoj profetit Allahit, çfarë bindje ti ki, çfarë dashni ki, çfarë pasim ki, kur ti nuk ja dëgjon fjalën e profetit. Hani ose të Allahut, hani pini mos e teproni. Darkën i jepjani armikut. Drekën ndajeni me mikun. A mëngjesin hajeni vetë. Edhe gjithashtu thot, kur mos u ngopni. Sa bukur. Unë për veti, duke qenë udhëzuar me këto fjalë profetike, për veti, kur e kam lindë minë e parë 65 kg kam pas, do me thoni kam mushat se 62 jam me gjatësi, 65 atër i kam pas, edhe tash pak me më kalu 66, 67, vjen i natë, pse? Gjithmonë kom nejt në qatë mosh, sepse ti edhe ftyra të është ma e re, të duke, sepse ti kur i ki njerë 70 a e likura të zhanohet, mande ti bosh 60 a e likura të bohet rudha, shumë gjë normale, mande i kushtet e djelit e tjera e tjera. Adriani me Luanin po bëjnë muhabet. Dy shok. E që shtu. Selam aleikum për juve që s'ju kam parë, s'ju kam dëgjuar. S'ju kam përshëndetën falni. Po atan ditën rinë në TikTok, a ki bir, a thmi a, hadije, haqia. Unë në live kom ndoshta 1 muj s'kom hy, para 1 jave kom hy pakës edhe sante, ndoshta ka raste 1 muj nuk hy në live, s'di ka e pas ke marrë këtë para gjukim. Gjithë ditën nuk rri zemër në TikTok, se kam kry sot një liber shumë të mirë, e kam përfundu e unë zakonisht kur e shkarkoj trupin tem prej brengave, prej punve, atër shtu dalë në TikTok për muhabet. E hadije nëse je besimtare edhe kështu po din keme dhanë kritika pa vend, se kritikat konstruktive janë gjithmonë të mirë se ardhura, edhe po paragjykon, shiko zemër po ta preferoj nëse je muslimane, shko lexoje surën në Huxhurat, ajeti 12, mos paragjykoni, mos dyshoni, mos shpifni, se ti jetë ka shpif, po aton ditën rrinti, mos shpifni, mos gënjeni, mos jepni lagape njëri tjetrit. A ka dikush dëshirë të haj mishin e vdekur të vllaut vet? Do me thonë, me paragjyku për një njeri, me shpif, me përqa, me i vendos lagape. Thot është mëkati, është qa që i trisht, i trishtuar, i gërditshëm, thot, a keni dëshirë të hani mishin, hadia, a ki dëshirë me ma hongër mishin tem të vdekur? Prandaj bën tauba. Pendohu, estakfirullah, mos shpif,
Tek e mrama tia po ma mon mu evidencën që unë jam të nditën në TikTok. Jo bre motra jeme, bëni pak besimtare, se muslimane veç me emër 95% që është i Kosovës. Po halal e ki, se është i gërdiqëm me ma hongër mishin tem dë vdekur. Surja Hujurat, ajeti 12. Unë e flasë veç me Kur'an. Po falë, po ta fali, halal të koftë. Eksakte, po elsi qa me pa po mundohemi, Artani, po na tërgon emocionet bukra, falenderit Artan. Arta Vanska, falenderit Arta. Edhe për juve sa bukur Elsi, paq harmoninë të gjithë botën. Amin, amin, amin. Falenderit Elsi, që sa bukur kur njerëzit mendojnë shumë pozitivisht. Besoni nëse sheh mirë në jashtësi, mirësia jote është mbrenda teje. Nëse sheh dikon të keq, me xhelozi, me urrejtje, me mos respekt, urrejtja e keqja është në zemrën tënde. E që ka thonë Zoti? Zoti ka thonë, amani bre ju koftë, zemra juj është vendi im, mos lejoni kërkond me ju në zemrën e juj, përveç meje. A na e qesim zemrën tonë urrejtjen, smirkeqen, hasretin, xhelozin, egoizmin, poshtrimin, keqtrajtimin, mendimet negative, krejt këto i qesim zemër tënde. Allah i thot, vetëm një send me pas jashtë meje, përveç meje në zemrën e juj, që është urrejtja, aty thot unë nuk rri. Prandaj nëse ke në zemrën tënde urrejtje, Zotin nuk e ki. Hikaj, hik prej zemrës tënde. Prandaj, largone urrejtjen dhe leani zemrën e juj, vetëm ati të madhit. Mos shiko kërkon dhe ma të shëmtuarin, shikoje si një krijesë e Zotit. Sepse Zoti nuk ka krijuar njerëz të shëmtuar apo të bukur. Po për Zotin janë krejt të mirë, po neve na ka qu sprovë që këta modernista që i bëjnë klasifikimin e shoqërisë, duke zgjedh misin e vitit, duke bë butoksa e ku ta diun ato operacionet artificiale, ata i krijojnë kinse ma të bukurën. Ajo është vetëm një amulli, ajo nuk është një vërtet, sepse bukurinë që ta jep Zoti, ajo çdo ditë shtohet, zbukurohet me vepra të mira. Nëse kemi vepra të mira, bukuria jon ka me na ushtu. Nëse na mendojmë për çdo njeri mirë, edhe na dhimbsen, krijojmë empati. Empati është kur dikush e pret gishtin edhe ti po e sheh gjaki si po i del. Edhe ti në atë moment e ndin dhimbjen e përjeton dhimbjen njësoj sikur se ta ti personi tjetër. Profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi ta dhe familjen e tij, ai ka pasur ndër të gjithë profetët më të zhvilluar empati. Prandaj është profeti i mëshirës, profeti rahmeten lil alamin. O Muhammed, unë të kam dërguar ty illa rahmeten lil alamin, mëshirë për gjithë botën. Sepse ai ka pas shumë të zhvilluar ndjenjën e empatisë. Prandaj, mos lejoni që në zemrat e juja të hyjë dikush tjetër përveç Zotit. Faleminderit Edi, edhe për ty respekte. Qa ju intereson ku e kaloj kohën? Po pra, shumë bukur. Çka me bo, zotri, se ata që paragjykojnë, ata ja thojnë vetës. Se në qëse thot dikush gjithë ditën ti e në internet, të me thonë ajo gjithë ditën mu më pas ka pa. Unë nësë jam gjithë ditën, sot i kom bo vetëm 2 video. 2 video për me i bo, për me i shpërnda në TikTok,
Edhe shikoni, bëni follow ju lutem. Kështu që profeti thotë, nëse dëshironi formulën e lumturisë, po ju tregoj dy gjëra. Njëra thotë është, duani të vegjlit dashuria dhe respektoni të mëdhenjet. Nëse një nuse shkon në një shtëpi dhe ka persona, ka kunatin, për shembull, unë e kam pas ma të vogël, djalin e kunatit ka qenë ma i vogël se unë, edhe i kam dasht ata, sepse ata, kur e kanë pa që gjitha ata njerëzi janë ngrit, për me ha një nuse,